Mirëmbrëma, mirëmbrëma, mirë se erdhët në Open, mirë se erdhët në News 24, nderuar teleshikues, do të kemi sot një mision të ndarë në dy pjesë. Pjesën e parë do të flasim për një ngjarje, ngjarje të rëndësishme të rendit, duket se gjithmonë më tepër ato po na afrohen si ngjarje të paktën pozitive për sistemin. Janë 12 persona që kanë rënë në prangat e policisë shtetit, 4 u shpallën në kërkim, si të dyshuar për 6 vrasje, 4 të kryera në Shqipëri e 2 të tjera të realizuar në Athinë. Po ashtu këta persona akuzohen për 3 përpjekje për vrasje, 5 shpërtime të pronave me dinamit dhe krimet të tjera. Vrasjet me paramendim dhe përgjakmarje, krimet të tjera të këti spektri janë kryer në qytetet të tjera të vendin tonë, si për shumë dhe Korçë, Elbasan, Peqin, Lushnjë, Belendurës, Tiran. Harku kohor 2021-2022. Operacioni është titulluar Kur Mos Haro. Bëjmë pjesë një grup vrasësish me pagesë, pra të ndaluarit janë një grup vrasësish me pagesë, që drejtohej nga Laert Haxhiu, një emër i njohur i botës krimit, i cili njihet edhe për një sër krime është kryera në qytetin e Lushnjës dhe mbi cilin rëndojnë akuzat për vrasjen 3 personave. Do mundohemi të kuptojmë më tepër për këtë operacion, si u arrit realizohet, si u pikturuan vend ngjarjet, si u zbardhën këto ngjarje të ndodhura më parë dhe si përfundoi policia pikërisht në gjurmët e këtyre ngjarjeve për t'i zbardhur më pas ato. Kjo temë nxehtë kronikës do jetë pjesë e parë, në pjesën e dytë do ndalemi sërish të flasim për Kosovën, situata vazhdon akoma atje mjaft e nxehtë sidomos nga pikpamja diplomatike dhe gjeopolitike. Kemi patur disa artikulime të kryeministrit Rama drejtuar Bashkimit Evropian dhe qëndrimeve të Bashkimit Evropian, ndalemi të komentojmë pikërisht ato, po edhe qasjen e Bashkimit Evropian ndaj zhvillimeve të fundit në Kosovë. Unë prezantoj më njëherë të ftuarit e panelit të parë, të mbrëmjes sot me mua është Elisabeta Imeraj, ish kryeprokurore e Tiranës. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma, mirë se u gjetëm. Mirë se erdhët kryekomisar Alket Shatro, zëvendës drejtori policisë Tiranës, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, mirë se gjithë. Mirë se erdhët, faleminderit Spartak Koka, gazetari i TV-Klan, emisioni Uniko, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, faleminderit. Mirë se erdhët Eugen Benci, ish kreu krimeve të rënda, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, mirë se gjithë. Mirë se erdhët. E fillojmë me insertin e parë. Pjesa e parë e emisionit flet për të penduarin i cili zbardhi 6 vrasje. Këto janë pamjet nga momenti i arrestimit nga policia të shtetit Sidartan Tafani pak ditë më parë në një hotel në Savër të Lushnjës. Tafani akuzohet si autori grabitjes me dhunë të një pike të këmbimit valutor në zonën e Astirit në kryeqytet në muajin qershor të këtij viti, por pas arrestimit ai shfaqi pendesë dhe rrëfeu krimet e kryera gjatë viteve 2021-2023 duke implikuar 15 persona të tjerë. Bashkëpunimi i 39-vjeçarit me policinë dhe deklaratat e dhëna prej tij do të çonin më pas në zbardhjen e 18 ngjarjeve kriminale, 6 prej të cilave vrasje të bujshme. 2 nga këto vrasje janë regjistruar në Greqi dhe 4 në Elbasan, Korçë, Lushnjë e Tepelen. Vrasje me paramendim e shtetësit Çajup Selimi. Vrasje me paramendim e shtetësit Fridam Xhafera. Vrasje me paramendim e shtetësit Alban Semaku. Vrasje për gjakmarrje e shtetësit Albi Bashaliu. Janë siguruar indicë dhe dyshime të arsyeshme se shtetës Laert Haxhiu është organizator dhe porositur i 2 vrasjeve të kryer në Athinë, konkretisht vrasjen e shtetësit Luzim Qorri, vrasjen e shtetësit Dikens Halili. 11 persona të akuzuar për këto vrasje u vënë në pranga, mes të cilëve dhe një vajzë, ndërsa 4 të tjerë u shpallën në kërkim. Mes personave për të cilin u lëshua një urdhër arresti është Laert Haxhiu, një emër i njohur i botës së krimit që aktualisht ndodhet në Burg në Greqi, pasi është dënuar me 18 vjet burg për një vrasje të dyfish të ndodhur në Lushnjë në vitin 2017. 31-vjeçari, sipas deklarimeve të Tafanit, ka patur rolin e organizatorit kryesor, por edhe si pjesëmarrës në ngjarjet kriminale të zbërthyera së fundmi. Mes ngjarjeve të zbardhura në sajt të rrëfimeve të Artan Tafanit ishin dhe 5 raste të shkatërrimit të pronës me eksploziv, 2 raste të vjedhjes me dhunë, 3 rasteve të sigurimit të kushteve dhe mjeteve për të kryer vrasje dhe një rasti të kanosjes së punonjësve të policisë. Sigurisht do ta filloja me ndërtorin e policisë, duke përfituar nga fakti që kemi në studio, por le të shohim edhe një herë pamjet e arrestimit Artan Tafanit dhe pjesëtarëve të tjerë të grupit. Ti shohim, ja ku i kemi.
këto janë pamjet edhe njerë të arestimit të Tafani dhe pjestarve të tjerë të grupit të ti. Janë pamjet realizuara nga policia e shtetit. Këto janë armët që janë gjetur dhe kjo është dinamika operacionit. Kemi dhe pamjet e grabitjes së pikës së këmbimit valutor nga Artan Tafani në Astir 24 qershor 2023 do t'i shohim dhe ato. Kjo ishte materiali i parë, pra gjithmonë pamjet e arrestimit të Tafanit, ja ku është edhe pamjet e grabitjes së pikës së këmbimit valutor nga Artan Tafani në Astir 24 qershor 2023. Është i armatosur me mask, siç e shikoni. Këtu me komente mund të më ndihmoj edhe kolegu Koka. Jam pamje të vitit edhe njëherë 2023-24 qershor. Të jam pamje të një kamerë të brëndshme të exchange-it, apo jo? Cilët i publikuan dhe në media dhe kërkuan ndihmën dhe qytetarve dhe të policisë në ato kohë për identifikimin e autorit të kësaj ngjarje. Dhe fal punës operative që u bë nga Drejtoria e Policisë Tiranë dhe Komisariati nr. 6, e cili e kishte në një jurisdiksion, u arrit të identifikoi Artan ose Marius Tafani si autor i dyshuar i kësaj ngjarje dhe u bë shpallja në kërkim e këtij personi. Dhe në atë backgroundin e tij u zbuluan se kishin të bënin me një person me background kriminal në disa fusha dhe e fundit për cilën ai dyshoheshe dhe cilën kishte informacion Prokuroria e Elbasanit dhe Policia e Elbasanit ishte ngjarja e 16 tetor 2021, ku ky person do të flasin dhe në mënyrë më detajuar, mori, nëzori në prit dhe mori e rëmbeu shtetasin Alban Semaku, ishë antari bandës Lushnjes, person të cilin më pas se transportoi drejt Peqinit, ku në ndyshimin me persona tjerë dhe si që po vërtetohet nga thënjet e ti, e ka bërë të mundur ekzekutimin e këti personin dhe lënjen e trupit buzlumit shkumbit. Do të rikthehemi sigurisht edhe njërë ngjarjeve, pa tjetër, për ti analizuar, kontekstualizuar. Ato gjithmori gjatë do doja të shoqëroheshim me pamjet, domos pamjet e arrestimit, edhe pastaj edhe pamjet e tjera që disponohem nga krimet e ndryshme që kanë ndodhur për të dhënë kontekst ngjarjeve. Shohim edhe listën e të arrestuarve në kuadrin e operacionit Kur mos harro. Dhe vrasjet e kryera nga 2018 në 2021. Shohim listën e të arrestuarve së pari. Pra, të arrestuar janë Artan Tafani, Erisiana Abedini, Lulzim Spahia, Ligor Romaçka, Bujar Abedini, Bledar Berberi, Mariglen Topuzi, Enrico Gjahysa, Klea Gjafo, Idriz Mana, Fation Veliu, Laert Hajiu. Të shpallur në kërkim, Lorenz Lala, Firdeus Berberi dhe Kristi Bizheku. Ok, atyre, Zoti Shatro, si u arrit për dhe parë që kam tek arrestimi i Artan Tafanit, i cili bashkëpunoj me policinë dhe që ka soli pastaj arrestimin e pjesës më të madhe të një grupi kriminal zbardhjen e 6 vrasjeve? Si që thatë më lartë, edhe Spartaku me datë 24.6.2023, pra që shorë të të viti, ndodhi ngjarja ku u vodh me dhunë një këmbim valutor në zonë Astiri, që është teritori i Komisariatit nr. 6. Me njëre strukturat e Komisariatit nr. 6, strukturat e dimore, për edhe strukturat e krimeve të rënda të drejtorisë. Me spider pamjet e vjedhjes pikës valutore, regjia të lutem? Strukturat e timit krimeve të rënda të drejtorisë policisë, vendore të policisë Tiranë, duke vepruar në mënyrë të shpejtë dhe profesionale, bën dokumentimin dhe identifikimin të autorit ngjarjes, kur falë për primit dhe shpeta, u siguruan prova materiale, si bicikleta me cilin leviste autorin gjarës, veshjet... Do kishë interes, si u identifikua, se këtu fityrën e ka të mbuluar për shambull? U identifikua për shkak të edhe të informacione që kishëm në inteligentët policore, për edhe shkak të prove materiale që dhjem vendgjarja, si veshjet që përdojnë vendgjarja, në garajnë që u gjetë makina, që më pas rezultoj që ishë një makina vjedhur në zonën e Durrësit, dhe me informacioni që kishim në rrugë policore. E kuptaj. Ok, pra u identifikua dhe më pas, çfarë ndodhi? Pra si mbërim tek arrestimi e Artan Tafanit dhe më pas tek... Më pas u bërë një kërkim shkallëzor për këtë autorin e kësaj ngjarje, pasi në informacioni që kishim në kishte një background kriminal, jo vetëm fushën e vjedhjeve, por edhe në tendencë edhe për krime të tjera të rënda. Pra si që thash,
u bë një operacion i gjerë, jo vetëm në Tiranë, por edhe në qarqe të tjera për kapjen e këtij personi. Me datë 23/9/2023, duke analizuar informacionet tona të inteligjencës informative, është organizuar operacionin nga struktura e posaçme personale e Tiranës, mbështetje edhe nga shërbimet e detyrisë e departamentit të policisë kriminale, duke na ofruar burime njerëzore dhe pajisje të teknologjisë, dhe është bërë mundur kapja e autorit të personit në një hotel në zonën e Lushnjës, në rrugën kryesore Lushnja Fier. Si bëhet? Po, jo, më thoni, vazhdoni. Pyetja kryesore që kam është si bëhet lidhja e grabitjes pikës këmbë në banditorën që është nga ata falë me 29 ngjarje kriminale, ndër këto 6 vrasje. Më pas ky person është sill në ambientin e detyrisë vendore të policisë Tiranë, kur është pyetur për ngjarjen, ka pranuar faktin e ngjarjes që ka ndodhur në Astir. Në intervistimi para prakt që kemi bërë grupi jetimor i detyrisë vendore të policisë Tiranës, ky jep deklarime ku është si dyshuar, praktikisht dyshime se i dyshuar për ngjarjen e ndodhur në Peqin, ku është vrarë me armë zjarri shtetasi Alban Semaku, në datën 16/10/2021, dhe për këtë fakt ne jemi lidhur me strukturat e policisë të Elbasanit dhe prokurorisë të Elbasanit për ta intervistuar më mënyrë më detajuar këtë shtetës. Çfarë roli ka Artan Tafani për shkak të grupit të ashtu quajtur të Ilajër Taxhis? Te a dihet se Tafani ka marrë pjesë në vrasjet e bëra nga Artan Tafani është antar i këtij grupi dhe ka rolin e ekzekutorit. Ekzekutorit. Ai ka qenë ekzekutues në të 6 vrasjet për cilat jo në 6 vrasjet, por në shumicën e tyre ka qenë ekzekutor. A është vërtetë deri tani mënyra se si funksiononte banda fjala vjen Ilajër Taxhiu që drejtonte grupin nga Burgu në Greqi? E bënte këtë vetë drejt për drejt nga Burgu apo ka patur kemi të bëjmë me ndonjë emër tjetër në Shqipëri, ndonjë nuk ka qenë Burg në periudhën që po flasim ne. Ilajër Taxhiu të paktën nga informacionet që kemi ne apo edhe nga dhënat që dalin është si më thon kryesori i këtij grupit kriminal, i cili jepte urdhra për kryerjen e ngjarjeve të rënda dhe ekzekutimet e personave. Kjo për shkak që edhe për përfitime financiare, por edhe në disa problematika ose konflikte që kishin midis grupeve. A keni arritur të zbuloni cilët janë të tjerë që kanë kryer vrasjet e ekzekutorëve të tjerë, pasi ju thoni disa prej tyre ishte Tafani, të tjerat kush? Po aty, si që thatë, janë ekzekutimet e urdhrave të ndalimit për disa shtetas. Në rastin konkret, unë ju përgjigja pyetjes që Artan Tafani ka qenë ekzekutor në disa ngjarje, pjesa tjetër është... Mes atyre të 12-ve. Por nuk mund temi se cili nga ata. Nuk mund ta themi kjo për shkak. Ok, dakord. I ka pranuar vetë, kjo do më thënë për këto po, në pjesë më të madhe. Po, më ndërfutan kolegët për kanë pyetje, janë deklaratën e ka dhënë desha shtoj që masi është njoftuar strukturat e drejtorisë vendore të Elbasanit bashkë me prokurorinë e pranë gjykatës shkallës parë të historisë përgjithshme të Elbasanit, është ngritur një grup i përbashkët hetimor në drejtimin e drejtuesit prokurorisë të Elbasanit, i cili ka dhënë shtetasi Artan Tafani ka dhënë deklarime më të detajuara me vullnetin e tij të lirë lidhe me këtë ngjarje. Pra i penduar zoti Shatro është bërë në Elbasan gjatë intervistimit në praninë e prokurorëve të Elbasanit dhe të policisë së Elbasanit për ta qertësuar thjesht për detajet. Deklarimet e shtetasit Albert Tafani janë marrë në ambientet e drejtorisë së Tiranës, për shkak se ky shtetas ishte i ndaluar në drejtorinë e Elbasanit e Tiranës për ngjarjen e fjalë që thashë. Për zbërthimin e vrasjeve ka qenë ky grup i përbashkët, edhe i oficerëve të Elbasanit dhe Tiranës për ta. Patjetër, në ndërtim me detyrimin e prokurorisë së Elbasanit. Tani, për efekt të sqarimit të pozitës procedurale, i penduar i merr statusin si të tillë pasi prokuroria analizon me detaje deklarimet që ka dhënë fillimisht dhe peshon në analizë të plotë se sa të vlefshme janë këto për prokurorinë dhe për të nxjerrë në pa prova të tjera që lidhin ato me ngjarjen. Siç edhe zoti Shatro e tha, i penduari në përgjithësi në pas të statusit të tij procedural, mund të ketë përfshirje të drejtpërdrejtë me ngjarjen, pra është vetë dhe siç ka rezultuar nga hetimi që ka
patur rase ku ka qenë vetë ekzekutor, apo mund të ketë përfshirjen e tij në mënyrë indirekte për shkak të faktit të qenurit i pranishëm apo për shkak të bashkëpunimit në grup. E rëndësishme është të theksohet dhe unë nuk e lë dot pa e përmendur faktin se nga një episod i thjesht që është vjedhja e ndodhur në Qeshor në Astir, këmbullja e forcave të policisë për të identifikuar autorin ka pasjell dhe zbulimin në varg të këtyre ngjarjeve të tjera akoma më të rënda të këtyre veprave penale. Se kemi dy elemente, zbulueshmërinë në radhë të parë edhe ndëshkueshmërinë në radhë të dytë. Kështu që nëse nuk do ishte zbuluar autori vjedhjes ngjarjes në Astir, atëherë nuk do ishim sot duke folur për zbulueshmërinë e autorëve dhe për zbulueshmërinë e këtyre ngjarjeve të rënda që konsistojnë në vrasje. Po thoni që ka bërë një punë të mirë policia me pak fjalë. Jo, unë po them se po ti kesh parasysh, edhe në këtë studio disa herë kemi diskutuar që një motor i vjedhur diku i lënë për çako në harres dhe pa autor të gjetur, i përdorur pastaj në një vrasje tjetër në Lezhë, në Shkodër dhe në vende të tjera. Pra, nëse ne shkojmë hetimit të një ngjarje sado të thjesht deri në fund, do të kemi rezultatin e duhur edhe për zbulimin e ngjarjeve të tjera më tutje. Ngjarjet janë zbuluar sigurisht dhe më parë, po të penduar nuk kemi patur shumë. Procesi se si harrihet. Këto kohë të fundit kemi patur shumë. Kohë të fundit kemi patur shumë, është vërtetë. Unë bëra një batutë me prokurorin kur po hynte në studio, thosh me sa duket kriminalet kanë filluar të kenë besim te sistemi, diçka po ndodh. Po pyetja është si harrihet tek i penduari? Ka një proces, apo është i penduari që vendos të rëfet? Apo ka një proces bindje? Nëse mund t'i shtoj një pyetje tuaj dhe një pyetje tjetër, çfarë bindi Artan Tafani të rëfeshe, sepse për disa prej këtyre vrasjeve dhe për vjedhje me dhunë, apo për ngjarje të tjera, apo vendosje eksplozive, s'ka qenë fare i dyshuar, do të thonë, çfarë motivojve shtyu e detyroi që me vullnetin e ditë lirë, sigurisht pa imponimin tuaj, të jepte këtë deklarim. Nëse mund të ndanë, nëse se ndanë, do të... Shtetasi Artan Tafani, ka qenë, përveç se ngjarjes që ka qenë autori ngjarjes në Astir, të vijë dhe këmbimit valutor, ka qenë si dyshuar edhe nga strukturat e drejtorisë Elbasanit, si autori ngjarjes në vrasjen e shtetasit Alban Semagu. Ka pas dhe prova rrethanore, të cilat ata... Aty ka patur, zoti Shatur, aty ka patur pamje të drejtë për drejta kamerat e sigurisë qytetit të Lushnjës, fatmirësisht kanë ndihmuar në identifikimin e targave të automjetit Tafanit, dhe në momentet e para, ditët e para, grupi hetimor i policisë Elbasanit dhe prokurorisë ka bërë punë shumë të mirë, madje në 2-3 ditët e para është nxjerrë dhe një njoftim në kufi për Alban Tafanin për këtë ngjarje. Po ju shtoj me detajet që ju keni në raport me këto zhvillime dhe sigurisht ka qenë personi i parë dhe i vetëm deri me datën 23 shtator i dyshuar për këtë ngjarje dhe konteksti sipas asaj që prokuroria e Elbasanit e vendoste ekzekutimin e Alban Semagut e vendoste në kontekstin e një hakmarrje apo përplasje i luftë e brezit të dytë të bandave të Lushnjës ku brezi i dytë po hakmerri për çfarë kishte ndodhur në vitet 97 98 dhe 99 dhe po eliminonte një nga antarët e grupit kundërshtar. Po pyetja ishte lidhur me këto vrasje të tjera, nuk dua të bëjmë replik, thjesht për të marrë informacion se po të kundërshtojmë dhe punën e mirë që keni bërë. Tafani ka qenë si dyshuar te ngjarja që sa për përmendëm, po shkaku se pse ky shtetas pranoi që të bashkëpunojë me prokurorinë, dua të them edhe këtë fakt që është shumë kryesor të them. Ka qenë një punë e palodhshme, që nga dita e shtunë, me datën 23, ky shtetas së shkapur, ju e dini që nuk është dhënë asë, për shkak të veprimeve të hetimore që votonin, nuk është dhënë asë medjave lidhje me këtë autor që u kap nga drejtoria e Tiranës, por është bërë një punë shumë e mirë, e përkushtuar, këmbgulëse, nga strukturat hetimore dhe nga prokuroria e Elbasanit, i cili to hetime u dhoqi vetë drejtuesi i prokurorisë së Elbasanit zoti Ajazi që unë gjerasin publikisht edhe ta falenderoj për gjithë punën e mirë të bërë atë edhe strukturat hetimore pasi për 3 ditë rresht është bërë një punë shumë e mirë e pa rreshtur dhe intensive me kaq të dhëna sa ne marrim arrim ta kuptojmë sepse
kemi përballë drejtorinë e Tiranës, kemi prokurorinë e Elbasanit, kemi policinë e Elbasanit, kemi të dhënat që ju keni në rrugë operative ose inteligjencë policore, si keni dëshirë ju ta thoni. Të gjitha këto arrin në një presion total që i bëhet të penduarit ose në rastin konkret të dyshuarit kryesor, duke i paraqitur të tëra dhënat që ky person të arrijë të bashkëpunojë me drejtësinë për zbuluar ngjarje të tjera. Dhe kolegët pak më parë po flisnin në lidhje me faktin se kemi një koordinim të disa institucioneve të cilat kanë arritur në një operacion i cili për hit vërtetës duhet thënë është Prokuroria e Elbasanit ajo që e drejton dhe për shkak të ngjarjeve që ka patur është Prokuroria e Elbasanit ajo që i ka dhënë statusin e të penduarit personit, por duhet të themi që është një operacion i cili nuk ka nevojë për oborre për dhe për tamtame. Është një operacion i cili tregon që në policinë e shtetit, në prokurorinë shqiptare, në rast se punët koordinohen, në rast se arrin të gjenden personat e duhur për të realizuar punën e duhur, mund të kemi dhe operacione të këtij lloji ku suksesi më i madh është i profesionistëve, dhe jo e përsërisë, dhe jo i zhurmës dhe i mënyrës së reklamimit të suksesit të operacionit. Suksesi më i madh është zbulimi i disa ngjarjeve, pendimi një personi i cili jo rastësisht vjen për të disatën herë nga prokuroria e Elbasanit. Dhe duhet kuptojmë që është një operacion i cili asnjëherë nuk mundet dhe gjithsesi nuk arrin të dublojë asnjë operacion tjetër, sepse është specifik dhe unik në vetvete duke patur tërë këto rrethana që tregojnë një bashkëpunim. Në rast se institucionet bashkëpunojnë, ne sigurisht që do kemi një rezultat i cili do të sjellë në fund fundit edhe një luftë kundër kriminalitetit, një në funksion të qetësisë dhe rendit publik. Për është rasti për të thënë që efikasiteti një operacioni duhet shfrytzuar për operacione të tjera, jo për reklamime. Është rasti për të thënë që sigurisht që ky operacion nuk dublon as pak punën apo strukturat e tjera të policisë apo të prokurorisë. Është rasti për të thënë që ky operacion nuk do dubloj dot as metamorfozën e dytë apo të tretë që mund të bëhet. Por është rasti për treguar që në rast se struktura kanë mbetur, domethënë në këtë vend, nga policia dhe nga prokuroria struktura që mund të arrin të realizojnë punë të mirë. Dhe mbi të gjitha është rasti për sa i përket sistemit të drejtësisë, paktën se policia ka më të thjesht për shkak të centralizimit që ka, për të treguar që duhet të funksionojnë të gjithë prokuroritë, jo vetëm SPAK-u, duhet të funksionojnë dhe prokuroritë e rrethëve. Se ja shikoni, në rast se funksionojnë prokuroritë e rrethëve kemi dhe rezultate shumë të mira. Pra jo të gjitha projektorët mund të jenë në një prokurori dhe prokuroritë e tjera të rrinë, se në fund fundit kjo është lënda e parë që jepet të gjithë sistemit të drejtësisë për të realizuar procesin e ndëshkimit dhe parandalimit të krimit. Okej, më pas do të kemi mundësi të flasim sigurisht edhe për elemente të tjera të operacionit, ku lajmi mirë është që shumica e tyre janë arrestuar, nuk janë larguar, nuk janë kërkim si në operacionet e tjera pararendse. Po unë do t'i kthesh edhe një herë ngjarjeve në vetvete dhe bandës si drejtohej nga Lajert Haxhiu, apo jo, i cili edhe pse koka e grupit zoti Shatro dyshohet se merrte pjesë vetë në vrasjet apo krimet e tjera? Ka pasur raste që shtetasi Lajert Haxhiu, përveç se urdhëron të ngjarje të tilla, merrte edhe vetë pjesë në të ngjarje të rënda. Në bazë të paktën shumë kanë dalë gjatë të tilla, por edhe Haxhiu porosiste, organizonte vrasjet edhe i ekzekuton të vetë? Apo... Kishte raste që ishte pjesëmarrës. Kishte raste që ishte pjesë... Cilat kanë qenë motivet kryesore për këtë vrasje? Shiko, motivet kryesore lidhe me këto vrasjet, ka qenë pikë së pari, ka qenë me konflikte që kanë qenë midis grupeve. Pjesa tjetër më pas ka evoluar edhe për shkaqe të përfitimit të financiar. Pra, vrasje me pagesë. Vrasje me pagesë, po. Vrasje me pagesë. Që ta kuptoj. Pra, opinionin publik. Pra, këtë grup ka bërë vrasje me pagesë, të më them. Disa për tyre, 6 vrasjeve, kanë qënë vrasje me pagesë. Shë fillimi, hetimin, në fakt. Po, disa për këtyre janë vrasje me pagesë. E kuptoj, okej. Nuk do të vë në vëshërsi, sigurisht, sekreti hetimor ka punën e vetë, nuk duham të dëmtojmë atë. Vetëm aq po është dhe fillimi, kështu që janë dokumentuara që janë vrasje me pagesë. Po kanë qenë se do të bësh disa pyetje, unë do të vazhdoja me para që në kur mos harro, por nëse ka elemente të tjerë që do si janë lidhur deklarimet e këtij personi me akuzat ndaj Lajert Haxhiut. Pra, përveç deklarimeve të tij, si është provuar porosia e Lajert Haxhiut, pjesëmarrja në disa prej në katër prej vrasjeve
të deklaruara dhe të nxjerrë nga ana juaj në deklaratë për shtypse për dy vrasjet e Athinës, ju i keni me dyshim akoma, nuk keni keni indicie dhe thoni ka dyshime të arsyeshme se mund të jetë. Ka dyshime të arsyeshme që mund të jemi në kuadrin e hipotezës këtë dy vrasjet të Athinës, por te katër vrasjet që kanë ndodhur në Shqipëri, çfarë provash konkrete e lidhni? Është e rëndësishme që të deklarimet e shtetasit Artan Tafani ka përputhje plot me prova që janë gjetur në ngjarje dhe kjo në bazë edhe informacioneve që ne kemi pasur në rrugë policore. Pra, deklarimet e këtij përputhen me provat që janë gjetur në ngjarje. Kam përshtypjen duhet të ishin janë bërë mediatike, që s'kan qenë të bëra mediatike që përpara. Duhet të bëjnë nga prokurori dhe sa i ka pasur si bashkëpunës. Po pyes për për çfarë ta shpjegoj. Për efekt të fuqisë provuese ka dy momente. Momenti i parë është detajimi i deklarimit duke e bërë atë të besueshëm në elementet e tij dhe dyta ndjekja e provës për çdo detaj që ka dhënë dhe përbën provë në deklarimin e tij. Unë besoj që prokuroria e ka ndjekur në bashkëpunim me policinë këtë drejtim, pra për të bërë të verifikueshëm çdo detaj të deklarimit dhe a krijon besueshmërinë ky deklarim në tërësi dhe për të përftuar provën konkrete për çdo detaj që ai ka dhënë në raport me këtë. Të dyja këto element ndiqen rëndom në procedura të tilla kur deklarimin jep nga një i penduar që më pas kthehet në bashkëpunëtor të drejtësisë. Okej, dy pyetje të tjera për shatron, pastaj do të drejtohem prokurorëve, nëse më pas kolegu Koka nuk ka asnjë pyetje për këtë moment të parë për në ndërtorin e policisë. E përmenda disa minuta më parë, kur nga operacioni kur mos haro kishte 12 tetë arreste, 3 prej tyre nuk janë ekzekutuar apo jo. Cili është shkaku që nuk 4. Okej, 4. Cili është shkaku që nuk u bë i mundur arrestimi këtyre personave? Cili është shkaku? Ka dhe raste që personat nuk gjenden. Çfarë roli kanë patur ata në krimet e zbardhura? Bashkëpunëtor. Bashkëpunëtor. Dy vrasje janë kryer në Greqi. Çfarë lidh të bën me Greqinë? Kanë atje aktivitet kriminal? Sigo, ky grup kriminal, përveç se aktivitetit të tij në disa qarqe të Shqipërisë, kryesisht ka filluar nga Lushnja, pastaj në disa qarqe të vendit ton, pastaj ka evoluar dhe jashtë territorit ton, kryesisht në shtetin grek. Ka evoluar pra ushtrirë atje. Ka evoluar ushtrirë, kanë lidhje të tyre. Dyshohet për ngjarjet, edhe për këto dy ngjarje që janë dhënë deklarime nga shtetasi Artan Tafani, ka indicie të forta që autori janë shtetasi që i ka cituar. Po për motive pagese, gjakmarje, hakmarje, prishja e tregut të lokaleve të natës apo konkurenca atje, për cilën motiv? Vrasjet, pa ju prishur hetimin. Vrasjet, motivet ka qenë thashë të ndryshme. Jo, për Athinën, po flasim për dy vrasjet të Athinës që kanë qenë shumë të bujshme dhe nga mënyra se si janë ekzekutuar dy shtetasit shqiptarë. Spartak, për shkak të sekretit nuk mund ta them. Jo, motive, nuk po hyjmë ke porositë, sepse këtu kemi shumë detaje. Por thash që motivet kanë qenë, shkaqet kanë qenë e para për konfliktet midis tyre, midis grupeve, dhe e dyta për le të themi një mos dakordsi në veprimtarinë më parshme kriminale ose mos zgjidhje drejtë e punëve të ndërhyrave kriminalitetin e tyre. Kur të plotësohet letërporosia nga Greqia do e kuptojmë më mirë, kur të mbarojë jetë. Okej, ku ka të rikthehemi ngjarjeve, ndoshta disa prej tyre do t'i marrim të grupuara për t'i rikujtuar edhe për të shkuar më në detaje, për të kuptuar më tepër se cilat kanë qenë ngjarjet dhe si kanë ndihmuar më pas kapje këtyre personave për t'i zbardhur. Zëri Meraj, 29 ngjarje kriminale, 6 vrasje, 12 të arrestuar. 4 prej tyre janë ende në kërkim gjithsesi, po 12 këtë arreste. Një organizatë kriminale të paktën nga pikpamja ligjore, nga përvoja juaj, që mund të na thoni për mënyrën e funksionimit dhe të organizimit të këtij grupi? Çfarë detektoni? Së pari, po rrezikshmërinë e tyre, pra kjo është ideja. Normalisht. Së pari i vlen për t'u theksuar, doja të përmendja edhe emërtimi me mesazh të operacionit që i ka dhënë, kur mos harro, çfarë do të thonë që në një farë mënyrë jepet. Kanë vënë anglisht. Jepet, nuk e di, nëse është në anglisht, unë preferoj ta them në shqip. Në shqip. Kur mos harro, jepet një mesazh i përgjithshëm se çfarë sado të vjetra të jenë ngjarjet kriminale, ka qenë diku gëzoria e vjetër. Ka një
tendencë dhe ka, vjen një moment dhe shkelja ligjit zbarë. Kurioze jam dhe apyosatron pasaj kushe për shkelja emra. Nga ana tjetër, flitet për 29 gjarje kriminale, disa të arrestuar, persona të cilët ndodhen sot pas hekurave dhe që në thelb dëshmon një pun të mirë të bërë. Si funksionon dhe si organizohet një gjë e tillë, hetimi do ta zbuloj në fakt, por nëse i referohemi ngjarjeve të tjera të hetuara, ka të bëjë me një mirë organizim, me një bashkëpunim të ngushtë, me krimin e lehtësirave, krimin e kushteve për të kryer vrasjet, për krimin e kushteve për të gjetur armët, për të gjetur mjetet me cilët do të realizohet. Dhe një dakordsi ose që në shkon në drejtim të bashkëpunimit ndërmjet tyre. Unë besoj që pas këtij momenti kohor për shkak të mënyrës së organizimit dhe bashkëpunimit, kjo çështje kalon për kompetencë mbase nga prokuroria e Elbasanit tashmë në prokurorinë e posaçme, duke marrë parasysh faktin që mund t'i vihet, pra mund të dyshohet se jemi në kuadrin e i funksionimit si një grup i strukturuar kriminal, pra për personat e përfshirë, për mënyrën e organizimit dhe detajet e tjera. Prokuror, cila është rrezikshmëria shoqërore e një bande të tillë, nëse bëjmë dakord ta quajmë kështu apo grupi kriminal që quhet? Në fakt ne do kemi vështirësi ta quajmë si grup i strukturuar, si organizatë kriminale, si bandë, sepse automatikisht do largohet gjithë ajo punë e mirë që është bërë në prokurorinë e Elbasanit, do kalojmë në prokurorinë e posaçme. Kështu që do të shohim se si do të vijë hetimi dhe se si do ta cilësojë prokuroria e Elbasanit këtë grup persona që kanë kryer vepra të ndryshme penale në kuadër të një organizimi të bashkëpunimit të tyre. Për këtë arsye, struktura e tyre e përcaktuar që në momentet e para nga ana e prokurorisë, duke përcaktuar faktin që një penduar vjen si, me statusin e tij para drejtësisë vetëm pasi janë verifikuar disa të dhëna dhe disa deklarime që ai ka bërë dhe ato janë të sakta, atëherë rezulton që tëra këto ngjarje kriminale do duhet të mblidhen të tëra dosjet e tyre, të paraqiten në prokurorin, në rastin konkret prokurorin e juridiksionit përgjithshëm të Elbasanit, dhe pasaj ajo do të vlerësojmë mbi strukturën e këtij grupi. Por, sigurisht që rrezikshmëria është shumë e madhe, si që përmënda dhe pak më lartë, fakti që kemi të bëjmë me disa lloje të ndryshme veprash penale të rrezikshme, fakti që janë të përfshirë shumë persona në këtë, dhe shumë, drabitje. Po praktikisht janë disa, jo vetëm vrasje që kanë bënë drejt për drejt, por vrasës me pagesë, vjedhje me armë, të gjitha këto e rrisin së tepërmi rrezikshmërinë shoqërore të këtyre personave, dhe sigurisht që goditja e këtij grupi sjell një lloj qetësie për sa i përket dhe rrethëve ku këta kanë operuar, sepse kemi të shtrirë në Tiranë, në Lushnjën, në Elbasan. Korç, Elbasan, dhe që në Lushnjën dhe Pelendë, Tiranë. Është pothuajse gjysma e Shqipërisë e përfshirë nga ky grup kriminal. Kjo tregon dhe njëherë që në rast se do vazhdoj puna operative dhe puna e mirë dhe bashkëpunimi me strukturave të ndryshme të policisë dhe të sistemit të drejtësisë, mund largohen dhe grupe të tjera kriminale. Por fatkeqësisht tregon për një rrezikshmëri të theksuar të kriminalitetit në Shqipëri, ku nga pas arrestimit gjithnjë të një personi zbulohet një grup kriminal. Mendoni se çfarë po ndodh. Siç tha dhe zonja Ymeri në fillim, nga një motor i vogël tu gjithmonë po na dalin grupe kriminale. Atëherë në koncept të potencialitetit të ekzistencës së krimit në Shqipëri, i bie që kriminaliteti jetë shumë i zhvilluar dhe do duhet një punë jashtëzakonisht e madhe. Se mendoni që mund të ndodhë pas çdo motori të zbulohet nga një grup kriminal. Koka, do kërkoja ndihmën tuaj, po listoj edhe një herë vrasjet e zbardhura dhe këtu kemi mundësi të rikthehemi pak secilës prej tyre. Në Wall regjia lutem listën Alban Semaku 17 tetor 2021, Çajup Selimi 1 qershor 2021, Albi Bashaliu 27 tetor 2021, Ferdinand ose Friedmund Xhaferaj 13 maj 2021, Lulzim Qori 12 tetor 2018 Athin dhe Diken Salili 3 tetor 2021 Athin. Alban Semaku, një ekzekutim që kishte mbetur i pasbardhur i një prej pestarëve të ish bandës së Lushnjës. Kemi të bëjmë përplasjen mes dy bandave për motive akmarrje, janë në mes konflikte për trafiqe, apo çfarë? Në fakt, këtu ka një lloj miksimi të aktivitetit të këtij grupi, me sa kuptojmë dhe me sa e kemi në kontekst që nga 2017 këtë grup kriminal e ka nisur si hakmarrje e brezit dytë për çfarë ka ndodhur në vitet 97, 98, 99, 2000 e me radhë, deri në 2005, se është një histori, një sak ngjarje që për cilët pjesërisht dhe plotësisht me intervale shkëputje deri në 2010, 2011, na rikthehet e fuqishme me ngjarjen
e 2017-s në Lushnjë me 2 të vrarë dhe 3 të plagosur, një ngjarje shumë e bujshme nëse kujtoni, dhe rikthehemi te vrasja e Alban Semagut, një ngjarje për cilën unë e theksova në fillim, policia e Elbasanit në atë kohë dhe prokuroria e Elbasanit bën një punë shumë të mirë në për identifikimin e këtij autori dhe unë mendoj se një nga hallkat dhe pikat e rëndësishme të zbulimit dhe këtyre ngjarjeve të tjera është ai hetim i mirë që është bërë për vrasjen e Alban Semakut. Nuk u arrit dot të të kapej Artan Tafani në atë kohë. Megjithëse u bë dhe njoftimi i tij në kufi, një procedurë që mos ta ekspozonte mediatikisht dhe të kishin mundësi policia dhe prokuroria ta kapnin pa ekspozuar mediatikisht, madje unë në një prej emisioneve prisja arrestimin e tij me aq shumë prova sa kishte prokuroria e Elbasanit. Dhe më pas këtu kuptojmë zonja Vasili kanalizimin në një drejtim tjetër të këtij grupi, vrasja e Çajub Selimit te Belen është një vrasje e pastër për pagesë dhe e një konkurrence mes bizneseve në zonën e te Belenës dhe një vrasje e paralajmëruar. Pra, një vrasje e paralajmëruar. E paralajmëruar. Pra këtu kuptojmë që dinamikat e këtij grupi, duke u nisur dhe nga sa ka përcjell prokuroria dhe policia sot, pra që të rrinë në treg dhe të jenë të konsoliduar, të fortë dhe të arrinë të shpëtojnë strukturave të policisë, me sa duket ky grup ka patur nevojë për mbështetje financiare dhe logjistike. Kur flas për logjistik, flas për makina, për armë, për të gjitha pajisjet e nevojshme që do t'ju garantonte atyre aktivitetin kriminal dhe këtë mund ta arrinin vetëm nëpërmjet shumave monetare. Sepse këtu kemi një dimension tjetër, pra vrasjet me pagesë dhe ne kemi kuptuar dhe nga arrestimet që janë bërë në Tiranë, nëse e kujtoni ku umbeti plagosur punojnë si policisë në zonën e Xhamllikut të Bilbilit. Që ishte shoku i Lajert Haxhiut që u tha që shpëtoi për pak shpëtoi Lajert Haxhiun atë kohë. Kuptonim një dimension të organizimit të këtij grupi i cili kishte bazat forta në qytetin e Pogradecit, një qytet i cili pa me të parë nuk thot asgjë, por që antarët e caktuar të këtij grupi lidheshin me vrasje të një karakteri shumë specifike apo vrasje me pagesë. Baza e tyre ishte qyteti i Korçës, siç tregohet tek vrasja e Fridman Xhaferit, që në vrasjen e Fridman Xhaferit policia i ka arritur të identifikojë pothuajse katër nga ato autorët. Kanë mbetur dy sigurisht që zbërthehen nga Tafani, po nuk kuptohej. Trupi i tij u gjet ujrat e rezervuarit të Gjançit në Korçë dhe ishte me duar të lidhura. Po ishte sjell nga Lushnja në Elbasan, Korçë e me radhë. Dhe po nuk kuptohej dhe ndoshta nga deklarimet që mund zbulohen në të ardhmen. Do kuptojmë se për cilën arsye u vra Fridman Xhaferi, një person i cili ishte akuzuar së fundmi pra para se të vritej për djegjen e disa automjeteve në një qendër tregtare në qytetin e Lushnjës. Pse i kishte bërë ky këto djegje të automjeteve? Kush ishte grupi që e porositi vrasjen e këtij personi? Ka nevojë për të sqaruar dhe besoj se jemi vetëm në fillimin e zbulimit motiveve, detajeve porosisë. Në kuadrin të kësaj që ju thoni, duke përfshirë faktin që prokuroria e Tiranës ka patur çështje, prokuroria Durrësit ka patur çështje, Korçës ka patur çështje, e Fierit për shkak të Lushnjës me që është bërë bashkimi dhe i Gjirokastrës për shkak të Tepelenës ka patur çështje. Të gjitha këto prokurori, duke qenë se hetimi i parë është kryer në Elbasan, në koordinim institucional, duke shpallur moskompetencën, i kanë mbledhur dosjet dhe i kanë çuar në prokurorinë e Elbasanit. Shpalli moskompetencën, gjithë këto prokurori rrethesh dhe i çojnë prokurorinë e Elbasanit ku është baza, po themi sepse aty është dosja, po themi më ku është dhe personi i penduar. Dhe për këtë arsye, koordinimi institucional do mbledh gjitha këto çështje aty dhe do të përfshihet të gjitha të dhënat duke u koordinuar dhe duke u përshtatur me njëra tjetrën për të arritur në një rezultat siç dhe ju thoni. Së në fund fundit, përveç shpalljes në kërkim të personave, procesi duhet shkojë deri në fund për nxjerr saktësisht dhe motivet për opinionin publik edhe mbi të gjitha dhe për çështjen e parandalimit, për të shkuar deri në fund. Dhe vetëm ta përfundoj dhe për të plotësuar koloritin e krimeve të rrëfyer nga Artan Tafani, ne kuptojmë se këtu janë zhvendosur tritol një dëshmitari të drejtësisë për ngjarjen e 2017-s. Këtu duhet ta sqarojmë pse i është vendosur tritoli dy herë Bujar Turkut, i cili është tek ngjarja dëshmitar tek ngjarja e Lushnjës 2017-s me dy viktima. Duhet kuptojmë se këtu kemi, e kupton, dhe konfliktet e TikTokut janë përkthyer si një lloj hakmarrje, ndoshta edhe për nder dhe për shoqëri, si një lloj piknisje
të... Vendosja eksplozivit në Durrës tek banesa e Noizit, me sa kemi lexuar dhe nga deklarata e policisë që thuat Bashkim Rajku, dyshohet të jetë bërë si porosi për të kundër përgjigjur sulmit vazhdushëm që Noizi kishte me një person nga qyteti Lushtës, një debat i cili zhvillohej në TikTok, Sigurisht keni aty pastaj vendosje eksplozivi me qëllime përfitimi, pra gjopvënje, dyshimet që tjenë në qytetin e Lushtjes, keni vjedhje me dhunë të automjeteve e me ratë. Pra kemi një, nuk kemi vetëm disa gjëra, ose vrasje si pasoje hakmarjes, apo vrasje me pages. Pra kemi shumë dimensione dhe shumë vepra, apo shumë autor. Unë mendoj se jemi ke numri 16 i urdhër arresteve, dhe në tani do jemi shumë pak. Nga sa ka përmëndur Artan Tafanin dhe nga sa do na dal nga hetimi, se këtu do shikoni nëse do vjoj kjo punë e mirë hetimore, që do keni biznesmen në koperturën e biznesmenve, që kam porositur vrasje, që kam porositur shantazhe ndaj rivalve të tyre. E do keni persona të botës narkotrafikut që jetojnë në Amerikën Latine, të cilët financojnë apo mbrojnë antarët saktuar. Nëse do arrijet të provojë, sigurisht. Sepse nga ana tjetër, dua them dhe një gjë, Laert Haxhiu e ka mohuar deklaratat e Tafanit, dhe i ka refuzuar ato si të pabesueshme. Dhe ndoshta këtu do duhet futemi ke provat që ju thatë dhe zonja Ymeraj për t'i lidhur dhe ma të që tha në drejtori policisë për ato detaj që lidhet me fundin e gjarit. Aj që ka ju listuat, këtu nuk kemi asë në grup në strukturuar kriminal, këtu jemi në një organizatë kriminale. Për faktin e të gjitha këtyre veprave që përmendi, është një tablo e plot e cila përfshin të tëra llojet e veprave, përfshin të tërë strukturën, përfshin shtrirje në kohë, përfshin si rallë ndonjëherë se ka grupe strukturuara që shpesh në Shqipëri janë ndodhur edhe një vjedhje biçikletash, edhe një vjedhje dyqani, kthehet në grupin strukturuar. Por në rastin konkret, kemi pothuajse të tërë kodin penal në një organizatë kriminale. Çfarë do të thotë që kompetenca i takon prokurorisë të posaçme? Është mirë që të paktën të lëvdojmë prokurorinë e juridiksionit përgjithshëm sot. Jo vetëm ti lëvdojnë sot, jo pse do dilet diku tjetër. Nuk e di pse po këmbulin që duhet patjetër të lavdërojmë prokurorinë e Elbasanit. Se do të iki çështja. Jo, ja kundër kësaj, mund ta kuptoni këtë gjë. Atëherë që ta kuptoni këtë gjë. Në rast se do vënë organizatë kriminale, tërë këto prokurorit që ne tham, kanë punuar për prokurorinë e posaçme. Ka secili punën e vet në kohën e duhur dhe në momentin e duhur. Kështu që javën tjetër ku mblidhemi të themi që prokuroria e posaçme ja administroj shumë mirë këto prova dhe shpresoj që do të filloj apo të. Po mirë, dakor, ti themi gjithë ato nëse do të jenë vërteta. Prapë nuk kuptoj se cili është problemi me gjithë ato bravo prokurorisë së Elbasanit, se kjo është e rëndësishme me sa kuptoj. Të gjitha rrethëve, po unë këm ngul. Okej, gjitha rrethëve. Në mënyrë të veçantë aty Elbasanit apo jo? Ajo i mblodhi. Ajo i mblodhi. Megjithatë nuk është pak eni që të heqësh nga qarkullimi njësër njerëzish të cilët vrasin edhe me pagesë edhe pa pagesë në mënyrë të organizuar. Asgjë absolutisht kundër kësaj. Asgjë absolutisht kundër kësaj. Po të mos i heqim kuriozitetin do ishte ndoshta jo fjala e duhur, po sigurisht televizionistët do të kuptojnë se cilët janë këta persona, çfarë kanë bërë, si e kanë bërë dhe pastaj si është arritur në këtë operacion. Dhe pyetja që kam për zotin Shatri është pikërisht kjo, nëse ka ndonjë përgjigje për disa nga çështjet që ngriti kolegu Koka, për shembull, se a është kuptuar nëpërmjet hetimit dhe nëse mund të na e thoni sigurisht pse është vendosur tritol një dëshmitar i drejtësisë? Apo këtu janë element që për momentin nuk mund të... Këtu element që për momentin nuk mund të them, për shkak të... A mund të bëjë dhe një kritik, lutem se folëm vetëm për pozitivitetin. Po mua kritika më të kemi nga 2018, janë shumë gjarje këtu që përmendën. Në rrugë operative një pjesë të tyre dihej, dhe mu më bënë përshtypje se si ka mundësi që të funksionojnë kaq lirshëm në territorin e Shqipërisë, se nuk po flasim për një qark të caktuar. Pra nëse në një periudhë kohore kanë operuar në Durrës, në një periudhë kohore kanë operuar në Korçë, në një periudhë kanë operuar në Elbasan, në një periudhë dalin te Pelen. Pra, këta persona, si kanë arritur, pyetja që bëjnë edhe njerëzit sot është, si kanë arritur të shpëtojnë drejtësisë, se o kanë patur lidhje, tani pyetja, se e shtron opinion publik, o ka patur lidhje me politikën, o ka patur lidhje me segmentet caktuara të policisë, se kjo operacion na tregoj që
ka oficer shumë të mirë profesionist, policie dhe prokuror me iniciativë dhe me kuraje që ti arrestojnë dhe ti vënë përpara përgjegjësisë. Por çka ka ndodhur në segmentet caktuar të policisë? A ka patur një rrjedhje? A ka patur një ndihmë të tyre? A ka patur mbështetje politike se flitet edhe për mbështetje politike? Vazhdojmë me këtë vërtetje. A ka pasur neglizhencë? A ka patur mungesë koordinimi punësh? A ka patur mungesë koordinimi institucional mes prokurorive dhe policive, mes prokurorive me njëra tjetrën? Të gjitha këto patjetër që të çon, jo si më buta, jo si mungesë neglizhencë, jo si më buta se kupton fakti që po them. Problemi është që me diskutim presim të jesh dakord, sepse ndodh edhe në raste të tjera që ka kaluar një farë kohe që nuk kapet X autor ose që nuk arrit të identifikohet. Dhe kur arrit autori, identifikohet dhe kapet autori, jo po pse s'u kap më shkaq ndodh që nuk kapet edhe një autor, për shkak që ky, siç e thamë, është një element me background të madh kriminal, është një grup i strukturuar kriminal që nuk i mungojnë financat, nuk i mungojnë lidhjet, mund të lëviz sepse ka lidhje, ka financa, kështu që ne kemi edhe lidhjet se Spartaku di shumë mirë dhe lidhjet i krahun e këtij të ngushtë të Laertit që po nga policia në strukturat e policisë u kapën, ju dokumentuan ngjarjet me prokurorinë dhe sot janë aty ku janë. Pa diskutim, lidhje me këtë shtetës për drejtojnë Spartakut, nga policia e shtetit janë organizuar shumë operacione në shkallë të gjerë vendi. Por kjo nuk do të thotë që ka pasur elementë, ka pasur edhe pse operacioni nuk është në kryer me sukses, nuk është bërë mundur kapi të personit. Kjo nuk do të thotë, kjo nuk do të thotë që ata nuk janë kanë lidhje me segmentin e policisë. Pas çdo operacioni bëhet një analizë nga drejtuesit e operacionit dhe nga drejtuesit. Dhe gjatë këtyre analizave ne sa ka rezultuar që ky operacion është i konspiruar. Jo kjo operacion, po flasim për operacionin ndryshëm, po flet në vitet në 2017. Nuk foli për dekonspirim. Jo, foli për dekonspirim. Jo, se kishte ishte që ngjarjen e 2018-s ta zbulojmë në 2018-ën për epicentrën dhe për flasim. Megjithatë, shpresojmë që jemi në hapat e dakord për të gjithë bëjmë dakord që ishte operacion shumë i suksesshëm, pa përballë oborrit aty në drejtorisë përgjithshme me tullumbacë me të gjitha, nuk e dyshojmë këtë pjesë. Ajo policisë së shtetit ka shi opinionit publik për të rritur besimin apo për të komunikuar. Atëherë është mënyra e komunikimit me që ndole këtu ishte më e gabuara e mundshme. Ky lloj operacioni ka donjërin serioz në zyrë të ulur, jo me tullumbacë kjo borri. Sepse është dhe shumë teknik operacioni. Kemi një të penduar, kemi një prokurori që nuk del të bëj shikim rreshtor në policinë e shtetit. Tash ti themi gjëra siç janë për të thënë. Mënyra se si komunikon me publikun patjetër që ka rëndësi, por dhe ajo çfarë i prezanton publikut ka më tepër rëndësi se sa mënyra se si paraqitet në botë. Ja, shikon që mbritet ke kritikat se vetëm lavdërime nuk ishte dorë. Jo, në fakt unë është do t'ja kundërshtoj Eugenin këtu. Jo, unë po vazhdoj të para se më kundërshtoj dhe pjesën tjetër. Pritam para dhe këtë. Prokurorët në Republikën e Shqipërisë, në emër prokurorisë dhe gjykatës, prokurorët në Republikën e Shqipërisë, të flasin dhe profesionistët, ata që punojnë për ditë, po ata duhet të flasin, po jo drejtuesit. Si arritën të zbulojnë autorët, pse edhe qyshet tek. Po kjo është teknika. Ky opinioni publik le të ketë kontakt dhe transparencën e plot. Ku janë? Për mua kjo nuk është një ashtu, nuk e ndoqja në fakt se si ishin rreshtuar në oborr, kjo është pjesë tjetër, por kjo pjesa e transparencës me publikun është shumë e rëndësishme. Ja, nëse ka qenë me tullumbace, tani unë nuk dua të tash në oborr. Në oborr ka dhe një ka një pari strategji të pak i për politikë, tullumbace, çështje tjetër tullumbacia. Loja është tu, në rast se organizohet nga disa institucione dhe në këto institucione është e futur institucioni i prokurorisë si është drejtuese e policisë gjyqësore, nuk mundet të shkojë prokurori tek drejtoria e përgjithshme e policisë shtetit. Vete policia e shtetit tek prokurori dhe bëjnë gati konferencën për shtyp. Që ti po sigurisht. Unë e kam të mos e themi çështje thelpsore, thelpsore drejt për drejtë është shumë e rëndësishme. Unë mendoj që gjithsesi thelpsore është operacioni, këto pasaj detaje vlen, por Blen, jam dakord, por dua të kthehem. Kam një mesazh nga avokati i Lart Haxhis. Një minutë tani. Si mohon akuzat apo? Si mbrojtës ligjor i shtetasit Lart Haxhiu e ndjesi detyrën profesional, tu informoj. Thënjet e Tafanit nuk verifikohen dhe konfirmohen për 3 ditë. Nuk duhet hapet një sak brasjesh në seri pa folur gjykata. Me respekt, avokati ka firmosur, nuk po ja them emrin për qen etik. Kolegët avokatë në studio dhe shifojnë shumë mirë se më santime.
Besoj se ka problem ta përmendemrin. Unë thashë jo, ka shumë të drejtë, nga pikpamja procedurale ka një problem që do t'i përgjigjen prokurorët në sallën e gjyqit kur t'jetë masa e sigurimit. Ne po referohemi çfarë thonë. Nga pikpamja ligjore, kur një person me statusin e të penduarit, minimalisht prokurori ka verifikuar disa dhëna që jep statusin e të penduarit, sepse në të kundërt nuk mund të jap statusin e të penduarit. Dhe me që jemi këtu të shohim një profil, do të thoj diçka kota, e themi pas, më njëherë pas insertit. Cili është profili i këtij personi, Lerta Gjiot? Lart Hagjiu, autori dyshuar për masakrën e Lushnjës që ndodhet pas hekurave në Greqi, mban mbi supe një seri krimesh si porositës dhe organizator. Dëshmia e Artan Tafanit, i kthyer tashmë në i penduar i drejtësisë, nxori në dritë disa vrasje dhe ngjarje kriminale që kanë si autor kryesor Hagjin. Drejtori i policisë së shtetit, Muhamet Rumbullaku, në konferencën për mediat lidhur me mega operacionin e koduar Never Forget, deklaroi se për ekstradimin e Hagjiut po procedohet në bashkëpunim me zyrën homologe të Interpolit grek. Është porositë dhe organizator. Nuk do të thotë se ai ka qenë njëri i lirë, ka qenë njëri që realisht fshihe. Policia e shtetit dhe strukturat vendore të policisë kanë organizuar një sër operacionesh lidhur me informacionet që kishin bërë vendollet të mundshme të tij. Dhe në kuadrë të shkëmbime të informacionet më pare dhe me policinë në greke, më në fund është bërë mundur arrestimi i ti për aktivitet kriminal të dëndur, jo vetëm brënda teritorit tonë, po dhe jashtë teritorit në autoritetet greke. Lart Hagjiu akuzohet për vrasjen e Gerti Lales, një prej antarëve të bandës së Aldo Bares. Ngjarja ka ndodhur më 8 korrik të vitit 2010 dhe për këtë krim Hagjiu u dënua me 32 vite burg, por gjykata e apelit vendosi ta lirojë për mungesë provash. Por do të zgjasë shumë pak periudha e paqes për Hagjiun. Pasi doli nga burgu në fund të vitit 2014, ai u arrestua në qershor 2015 pasi u sekuestrua në makinë një sasi prej 1.2 kg heroine, por sërish ja doli për të qenë i lirë pasi gjykata e Durrës të dënoi vetëm me 17 muaj burg. Lart Hagjiu rezulton i dënuar me 18 vite për atë që njihet si masakra e Lushnjës. Më 11 shtator 2017 në një lokal në qytetin e Lushnjës, Lart Hagjiu dhe Orges Bilbili hynë në lokalin ku ndodhej Zamir Latifi, Jurgen Hoxha dhe Xhulio Shkurti për të ekzekutuar pikërisht nipin Aldo Bares pas dështimit të atentatit të vitit 2015. Me automatik në krah ata hyn duke qelluar dhe lanë të vdekur në vend dy të rinjt, ndërsa Shkurti ja doli të shpëtonte pasi nuk ndodhej aty në atë moment. Nga ngjarja mbetën të vdekur Zamir Latifi dhe Jurgen Hoxha, ndërsa u plagosën Marius Xhepexhiu, pronari i lokalit ku ndodheshin dy viktimat si dhe një kalimtar. Atëherë pyetja për prokurorët edhe në bazë informacionit që sapo ndoqëm. Lart Hagjiu akuzohet për vrasjen e Gerti Lales, një prej antarëve të bandës së Aldo Bares. Ngjarja ka ndodhur në 8 korrik 2010 dhe për këtë krim Hagjiu dënuam me 32 vite burg. Por gjykata e apelit vendosi ta lirojë për mungesë provash dhe në vitin 2015 ai fitoi përballë drejtësisë. Pyetja e parë është si shpjegohet? Jemi përsëri në fitim rreth vicios. Policia arreston, gjykata pas vitesë liron dhe kemi sërish krime. Pasi doli nga burgu në fund 2014-s, Lart Hagjiu arrestuan qershor 2015-s, ju sekuestruan makinë sasi prej 1.2 kg heroine, sërish ai ja doli për qenë i lirë, pasi gjykata e Durrësit, siç e pa dhe material, e dënoi vetëm me 17 muaj burg. Pyetja është për ju. Në fakt nuk është rasti i vetëm që ngjarje të cilat ose çështje që janë hetuar nga prokuroria, në fakt unë i referohem më tepër për çështjeve të cilat janë hetuar dhe dërguar për gjykim nga prokuroria e krimeve të rënda, ka ndodhur që edhe pse janë dënuar në shkallën e parë të gjykatës së krimeve të rënda dhe në apelin e krimeve të rënda, ka ndodhur që të kenë përfituar ulje, ndryshim kualifikimi apo dhe pafajësi në gjykatë të lartë. Kjo ndodh rëndom, por ajo që duhet të theksohet është fakti që shpresojmë që organet e hetimit të akumulojnë apo të mbledhin provat në mënyrën e duhur që një gjykatë të mos ketë nga interpretojnë. 32 vite burg, mungesë provash, pra hendeku është shumë i madh, se nuk po thua 2 edhe doli me 3 muaj. Pra, dënohet 32 vite dhe mos nuk është në gjykim. Nëse hetimi dhe mbledhja provave si e tillë, nuk ka një bazament të tillë që përtej të shkojë përtej dyshimit të arsyeshëm, se në këtë fazë ku jemi po flasim për një dyshim të arsyeshëm të bazuar në prova, pra ne jemi në rangun ku akoma ka të dyshuar që kanë ndodhur fakte penale dhe të dyshuar kush janë autorët e këtyre fakteve penale. Hetimi duhet të konkludoj me një akuz të plot të provuar. Pas të operacionit, apo në parim? Në parim duhet të ndodhë kështu. Dërsa, operacionit nuk bën në ndryshim nga parimi.
dhe të çojë përpara gjykatës një akuzë të plotë të provuar. Dhe men, nuk, ju mendoni që kjo ka çeluar këtu? Nuk mendoj në rastin konkret se duhet i bëj një analizë të plotë të vendimarrjes së gjykatës apelit se çfarë ka ndodhur. Ka qenë korrekt për drogën e kapur në 2015, policia ka operuar mirë, prokuroria e Durrësit po ashtu, gjykata ka dhënë bazë të atyre prova e fakteve. Nuk ka patur kontestime. Jo, për rasin e parë, për 32 vite të burg. Tani, ajo pra, ka ndodhur në kohën 2010, Haxhi u dënua me 32 vite të burg, gjykata e apelit vendos ta lirojë për mungesë provash. Tu ka një lloj ndeku i cili të bën dyshosh. Po, po, duhet të dënohemi me prova, po jo. Po, patjetër. Një sistem që ne mund ta kemi standardin e provave. Megjithatë, duke dënuar me prova, po si ka mundësi që është dënuar pa prova? Duke është me zgjidhje. Ka një zgjidhje mbase të vonuar, po duke ju referuar titullit të operacionit, asgjë nuk harrohet, letër i vlerësohen të gjitha këto rrethana dhe dhëna tani në sistemin e ri të drejtësisë, ILD-ja dhe gjithkusht tjetër leti rishohet të gjitha këto vendime re të bëjë një ri vlerësim në kuadër të operacionit, asgjë nuk harrohet. Se sot Lajërta Xhiu për akuzën kryesore me cilën përballet është ngjarja 11 tetor 2017, ku ai akuzohet se rreth orës 18:10 minuta në vendin e quajtur Ura e Projt në Lushnjë, përballë objektit shtetasit Maksim Xhepexhiu, janë vrarë me armë zjarri shtetasit Zamir Latifi dhe Jurgen Hoxha, si dhe janë plagosur shtetasit Marius Xhepexhiu dhe Bujar Turkut, banor të këtij qyteti. Dhe sipas prokurorisë dhe gjykatës, dhe ky është një kopje, një pjesë e vendimit ku është dënuar, janë dënuar dy shokët e tij, Orges Bilbili dhe Anterio Kaloshit. Gjatë këtij momenti, thot prokuroria, nga bulevardi i Palmave për në drejtim të personave të mosipër, ka ardhur me shpejtësi një automjet i llojit Mercedes-Benz, ngjyrë gri me targ AA726PC, prej të cilit ka zbritur me armë zjarri në duar tret pandehurit Lajërt Haxhiu, Orges Bilbili dhe Anterio Kaloshi. Dy prej pandehurve të mosipër kanë qelluar me armë në drejtim të viktimave, duke shkaktuar vrasjen e shtetasve Zamir Latifi dhe Jurgen Hoxha dhe plagosjen e personave tjerë. Në këtë proces jemi ku të tre personat e kontestojnë vendimin e gjykatës, kontestojnë gjetjet e prokurorisë, kanë kërkuar riekspertime dhe Lajërt Haxhiu, në ajsa kemi DNI, nuk është dorëzuar për shkak se dhe familja e tij pretendon dhe babajti pretendon se akuzat që janë ngritur janë të padrejta. Nga ana tjetër, prokuroria i qëndron versionit saj se ka disa kamera sigurie në një pikë karburanti ku shquhen sipas prokurorisë Lajërt Haxhiu dhe personat e tjerë të cilët përmendën. Por dëshmitar, po pra, këtu jemi në këtë lloj konteksti juridik të çështjes me të cilën ai po përballet dhe sot Shqipëria po e kërkon për këtë ngjarje. Ta ekstradoj nga pikërisht ta ekstradoj në Shqipëri. Gjatë gjithë bisedës son dhe këtë tham dhe që në fillim dhe zoti Shatro dhe ne diskutuam që këto janë informacione paraprake, informacione të cilat janë në fillesa të hetimit të tyre. Prandaj duhet të kuptojmë dhe ne dhe opinioni publik që një operacion nuk përfundoi sot. Sot filloi hetimi i një çështje e cila duhet mbledh sa më shumë prova të plota, të pakundërshtueshme. Mos kemi më as mesazh avokatësh, as pyetje tuaja pse u lirua, pse nuk u lirua dhe mbledh të gjitha provave në një hetim, në një proces hetimor të plot, do të çojë në një proces gjyqësor të plot. Prandaj unë vazhdoj të këngul që prokuroria shqiptare, policia shqiptare duhet ta kuptojnë që sot nuk përfundoi. Sot filloi zbardhja e këtyre ngjarjeve në procesin e rregullt gjyqësor. Okej, okay, meqense janë në fund, sigurisht gjithë pyetje për ndërtorin, çfarë presin? Presin këta arreste të tjera? Mund ta themi këtë? Në lidhje me këtë operacion, me këtë rrëfime, kam fjalën. Në fakt, ky operacion ishte në vazhdim e operacioneve të tjera që kanë ndodhur para në policia shtetit. Strukturat hetimore kanë në vazhdimësi kanë në ndjekje procedime proaktive ku po hetohen edhe ngjarje të tjera të vjetra që deri momentalisht janë pazbuluara dhe do presim që të kemi rezultate konkrete. Kurse në lidhje, për sa i përket pyetja nëse ishte për operacionin në fjalë, mendojmë që kjo është faza pare e hetimit, siç e tha dhe prokurori. Më pas ne do shohim se çfarë si do zhvillohet hetimi dhe çfarë do dalë më përtej çfarë etapet e tij. Kemë një gjë me këtë ngjarje 2017 dhe ngjarjet e tjera, qyteti Lushnjës dhe disa banorë aty janë kthyer në një klim pasigurie. Një pjesë e familjarëve të viktimave të 2017-s
kanë ikur për azil se kanë frikë. E pranojmë këtë fakt, edhe shteti shqiptar e di. Një pjesë e familjarëve të autorëve të dyshuar kanë ikur për azil. Po ashtu. Kemi shumë viktima dhe qyteti Lushnjës në këto 5-6 vitet e fundit, po i kthehet asaj klime terrori që ka pasur gjatë viteve 97 dhe është e mira që me prova, me fakte, për te çdo dyshimi të arsyeshëm, dhe autorët e këtyre ngjarjeve kriminale, por edhe të mëparshmit të pasbardhura, të vijnë përpara drejtësisë, dhe qytet gjej paqe se na është kthyer Lushnja, ne as sa na zbulon policia, vetëm duke ju referuar kësaj policie, si vatra kryesore e vrasësve me pagesë të Shqipërisë mesme, me sa po kuptojmë. Dhe një qytet ku qytetarët kanë frikë të flasin dhe të dëshmojnë për ngjarje të caktuar. Dhe në këto kontekst uroj që Lushnja t'i kthehet normalitetit dhe qytetarët i kthehen asaj sigurie të cilën e kanë patur vite më parë. Megjithatë Elbasani s'po ja merr dot Lushnja. Këto vite edhe fundit. Për të vijuar ato që a thot Spadakut është shumë e rëndësishme, sepse është shumë e rrezikshme të pranojmë, që ose në këto studie, që Lushnja është kthyer në një vatër të pasigurt për qytetarët tanë. Banorët e dinë, në çdo qytetar para Kruja është kthyer në një vatër të pasigurt për qytetarët tanë, e të tjera me radhë. Kështu që kjo është ndoshta edhe një mesazh e organeve për t'u dhënë organeve të policisë dhe prokurorisë për mëtutje dhe gjykatave, që të bëjnë detyrat e tyre funksionale duke qënë të përgjeshëm për hirë të redit dhe sigurisë publike. Ju jeni Tiranës, po, a jeni vedishëm që qëndra të tila në Shqipëri, Elbasani, Lushnja, ka dhe tjera, sigurisht Kruja, përmëndi, zonja prokurore, janë qëndra problematike? Harruat Vlorën, Fierin, Gjëven, shumë, pasaj, po, zotria është i Tiranës, kemi që e qëmi. E thashtë, të prajbrakishim, përgjithë të Tiranës. Jo, se Tirani, si që... Edhepse në këtë qytete që ne përmëndëm, realisht ka pasë në gjaje kriminale, kjo nuk do thot që këtë territor nuk kontrolohet në policie shtetit. Më përgjantoj që kontroli, i gjithë territori kontrolohet në policie shtetit, pravashtisht në gjareve. Në gjare ka, do ketë, ne jemi këtu në punë, do t'i zbulojmë, do t'i prandalojmë. Si që jemi ne në punë, janë dhe kriminellit në punë? Puna jo në fillestare është prandalimi në gjare kriminale, për pas dhe vëndimi. Por, kjo operacion ka shumë rëndësi, pasi u goditën antarët të një grupi kriminal me rrezikshmëri të lartë shoqërore dhe do shërbej si parandalimi këtij fenomeni të vrasjeve me pagesë. Okej, juroj suksese, faleminderit që ishit me mua në studio, Koka, faleminderit gjithashtu, prokurorëve Imeraj dhe Beçi, faleminderit që ishit me mua në pjesën e dytë, do të kemi një panel tjetër, do t'u zbuloj pas pak minutash, pas publicitetit, do të flasim për Kosovën dhe situatën atje.